ketë qytetar në oborin e Partisë Demokratike, po për të parë në një plan ndoshta më gjerë, ai sa është e mundur, sepse ka dhe vështirësitë veta teknike, operatori janë momentet, minutat e fundit, le të themi kështu, për paranisjes zyrtarisht të protestës së opozitës. Ok, se po mundohesha të dëgjoja qytetarin, por po? Plot Shena, po mundohemi të japim një panoramim të situatës, por duhet marrë parasysh që jemi në mes të oborit Partisë Demokratike dhe të rrethuar nga mbështetës të kësaj force politike, të cilët janë pritje njëherë të vendimit që do të merret për vulën e Partisë Demokratike, pa tjetër edhe të daljes së kryetarit kësaj partie, Sali Berishës, për dalë nga zyra e tij dhe më pas për t'u drejtuar sheshit përpara kryeministrisë, pra ku do të zhvillohet protesta e radhës, pra e dyta kombëtare Sali Berishës, pas asaj që e ka cilësuar nisjet të një revolucioni. Paktën kjo është situata deri më tani nisida përpara Partisë Demokratike, ku duhet të thënë që edhe numri i personave është shtuar ndryshe nga pra nga momenti në moment, pra sa i afrohet ora, sa afrohet ora 12, dhe numri personave pra është duke u rritur i pjesëmarrësve, i qytetarëve, të cilët pra janë pjesë dhe bëjnë pjesë e kësaj proteste. Po. Atëherë jemi përsëri do mundohem të marr një tjetër qytetar që zonjë këtë herë. Çfarë ju ka bërë juve që të bëheni pjesë e kësaj proteste? Një radhë e parë bashkëri e madhe. Atë e Partia Demokratike e ka themeluar lideri i madh kriminalist i arshëm i Partisë Demokratike Sali Berisha me gjithë këtë popull. Ali Bejaj tani në këta kohë i takoa aty ka shumica. Është varfëri e madhe në çdo vend të Shqipërisë dhe mbrëmë kriministi ofendoi gjithë popullin shqiptar që thura të zeza. Ska ofenduar Partinë Demokratike, se mbi dhe bota u tregui pa kulturë, pa bëj. Prandaj unë thamë që Sali Berisha o një ndërlidirët më të mirë të Partisë Demokratike që edhe vetë popullin dhe ka votu, dhe tham që Edi Rama mram ka bo ulljen matë madhe. Pse së për shemë, ke ishke ministri Pandili Majko, ke ishke ministri Fatos Lano, kur ishte dhe Ili Bufi, sa me kultur kanë tjera ato, dhe ato të majtë, kanë tjera shumë me kultur, ki gjithë më ofendo në kopër këtë popër. Dhe ato vetë do të akreditojnë, sa mirë që Feli Imran Fatmir Gjafa, që e kishte me shumë të drejtë, se ne imë djeki vazhdim me panaj unë thamë, që Edi Rama një ore ma parë, bëjë tërheqen, dhe mos të mdjëhet më këtë venë, sa është kriminelli maj mos që ekzisto në këtë qeverinë tonë, dhe varfëria me madha në Shqipëri. Si ju ka prek juve varfëria, se e ke përmëndu tre herë në fjallën tënde? Në pensioni, me qëfar mbahesh? Ja, shpjegoj, me një pension shumë tullët. Me një pension tullët me një direktit vogël dhe partia që ekziston në matë nuk nga kalon asë një vend. Ato i rendë, ma i ka e pensioni, ju ka e kembi, ju ka e asistenca, i ka rejtë gjithë, i ka rejtë gjithë. Në gjithë dit, isha e zaj me di shokë, një një maj që e të rgjatë, ato që i shokë të mirë për mu, ato i lavë dhe mu me eqë dhe për tonë, fillimisht që gratë demokratë dhe për thënë vetë e di rama, nuk du të i lujë. A i që një lavë sa kur tha që mërë votat, për naj, dhe të më një gjo, në matë e patë Pesës, a i vazhda që e patë morë matë, ka pas një babë të përkryrë që ka qenë doktor dhe i ka shërbi matit, pa vazhdi se ajo është e matë, po t'i kecë ajo, mirë po kini kili ashtë matë ashtë gjatë dhe sot jam vetë. Falim djerit dhe prijush. Arsyeja që u bën juve merë një pjesën të protestit në sot? Arsyeja shumë e male, 15 vjetë kena vujtë me në Verhoxhen. Nuk di gjatë që duhet me pritë me ndajtë ma me kytë. 4 vjetë të para i vjeli, 4 vjetë të dyta i vjeli. Ky po vjell prap mandatet tjera, shkon me votu votën kot, patronazhisat i kena në shpinë, smionat i kena në shpinë, shka me ba, kena dalë të ishala zët, po fitojnë, po qohet popli, edhe tikun këtë largohet që italian poplin lirëshëm. Të shkon me votu kot, më vla, shkon me votu votën djathat del vota majtës, të janë që i malë i vogël me i vjell votët për të marë mandatet, si me votu kot, si me fut zjellë kot, kanë gjithë shamar, kanë lek, pasuni, kanë trima, kanë gangstira, kanë gjitha me vedi, kanë tetana, kanë shtetin. I pastru se kanë patronazhisë, se qdo gjanë këtu jeton këtë. Ta shot ikim ne, o të largohet këtë bandërheqen e të rinë poplë shqiptarë lirëshëm. Kena vujtë 15 vjetë me në vërvojë. Unë jam një ishi burgosën politikë. Qa mas me dalë, që se erdi dita të dalim.
Më dalim, shumë dalim, dërsa t'i ikon këma. Pra t'a presim këtë. Sa do rrinë këtë? Së më ndërë e mërma? Ja, që si ka arë kjo? E sa si kjo? Këtu janë qina mira vetëm, se kuptaj, si fiton këtë? Kë shkojnë votat? Me tonë këtë popull fiton prapaj? I vjallë gjitha më ka gjitha gjanë. O burra popullit, dalim, bëjmë tonë, sa të muna? 50 vjetë me në vërhoqen, 10 vjetë, 12 vjetë me këtë nuk më tjetoj ma për zotën. Ose t'ikim gjithë. Unë s'kam qef me ikë, më du me nejë këtu. Po si të rikë këtu me këtë? Shkojt vëtëj, votat del majtës. Si del majtës? Se i vjallim rë këta, vëtojmë këtë. I vjallim, atë herë shumë mirë, bravo i qofë sa liberisë, na ka grëmullu tanëve, nuk na dërzanë, kësë na trahtar, kjo e burë shtetit. Ti venë mrapa, e shala ka fëtë popullit shqiptarë dhe herë me e hekë këtë qëlpsinë. Nuk dërojt ma. Si e shpikon arsyen që në gjitha protestat që organizohen, ka një munges shumë madhe të rinjve? Munges të rinjve se kanë ikë gjithë, ku ti marim të rinjma, ikën gjithë ma, këtu s'ka shpes kërkush. Qa të rinjta, banë tanë patronajista, për me ne i rinjë këtu, këtu rinjë rinjë patronajista, rinjë rinjë spirish, rinjë rinjë si Ben Servila, si shesin zdo gjënat karakteri tyne, bahen me këtë qeverit qelpsin degenerume, edhe rinjë këtu. Si të rinjë këtu, rinjë a ikun, ata që kanë karakter ikun, dhe si rinjë kanë frikë, dikush kanë punë ka frikë, ta e këtajnë mostra marë, si më të rinjë rinjë, rinjë e së rinjë këtu. Iken gjithë, betën vetëm, ja shi si ke këtu, 80% i ke plesë e plaka, pse? Po kanë ikë gjithë, ma s'ka metë kush këtë venë. Ata tri që kanë metë, i kanë futë në përpun, i blenë, i bajnë spiuna, i bajnë patronazhista. Po i kena në shpunë gjithë ditë, ma. Jena të danë në përqytën të ndjekë ndër të shpia, me ke përrinë, apo i lypë në i votë, apo i thotë dikujtë votë, atë votojnë për pëdënë, që apo bajmë, na mytë ndekon, ma zi se kote në verit, ma. Ma në kote në verit jena rujtë, se kanë pas me li spiuna dhe kena pas, se kena ditë se përna spionojnë. Po ta shenë ba patronazhistat ma zi se spiuna, ma. Katastrofë, di me thanë është katastrofë, është mërzi e madhe për kopin shqiptarë. Sekonde ma parë, Edi Rama duhet me ba dërheqet, talan poplin lirëshën. Iku Edi Rama, ikin edhe këta horat, mësa i lirohet Shqipnia, pa ta marri kushtjeti zotin, një maj mirë ta marri, mëse, që ka? Hajde! Terive, unë vin nga lure për Shkopisë, jam demokrat që në ardhetën. Edhe Edi Rama po e ka sklavë diktator i sklavërisë. Sa ma shpit të largon nga pushtetësia. Qëfar punë e bënë? Të largon nga pushtetësia në Edi Rama. Qëfar punë e bënë? Unë jam invalid punë. Po jam invalid. Sa ma shpit të largon zë boshati Sirinia edhe Shqiprin e bori si Siria. Sa ma shpit të largon sa ashtë i njerantë. Edhe i moralist është që fut vrasin familje. Rama sa ma shpet largohet. Atëhere, Nisida, duket se protestuesit nga momentin moment një pjesë e tyre janë duke shkëputur nga Selia Partisë Demokratike dhe janë duke ju bashkuar pjesës tjetër të qytetarëve të cilët janë pra mbledhur për të protestuar për para kryeministrisë. Në fakt pritet nga momentin moment më pas që Zoti Berisha të dalë nga Selia Blu dhe t'i bashkohet protestuesve të tjerë që janë tek kryeministria. Mbështetës, simpatizantë, qytetarë, të cilët janë për krahas të kësaj force politike, të cilët sipas raportimeve që kemi marrë kanë ardhur nga çdo qytet i Shqipërisë për në protestën pra e dytë kombëtare të thirrur nga Sali Berisha. Po, mirë Osman, ndoshta qëndron në linjë në mënyrë që të komunikojë